Aksident i rënd në Tiranë, një person në gjendje kritike. Një aksident i rënd ka ndodhur pak minuta më parë në Tiranë, ku një makinë raportohet se ka përplasur një motor. Nga ky aksident nuk raportohet për viktima, por drejtuesi i motorit ka mbetur i plagosur rënd. Ngjarja ndodhi afër kryqëzimit të 5 Majit.